Me çfarë po i rrisni fëmijët? Marim një pension nga shteti, 100.000 lekë. Vetë punoni? Punoj. Kam futë edhe vajzën punë. Sa vjeç është vajza? Vajza ecën për 17 vjeqe. Ka 2 vite që kam marrë me vete. E merë me vete, a? Po, punoj me gocën. Djali ka 3 ditë është futë kam a herë. Sa vjeç është djali? 14. E ke futë në punë dhe atë, a? E kam futë. Pra s'ke pas zgjidhje tjetër? Është bërë gjithçka shumë e vështirë. Në çka kuptim? Financiar? Financiar, jeta, adoleshenca, që ke frikë t'i lesh mitja, është më shumë i kam futë edhe për financë, po edhe që ta din, ta kuptojnë, t'jenë punë, më mirë në punë së rrugëve. Janë shumë gjëra bashkë.